ish konkurentja e emisionit të dashurisë vihet kundër produksionit për skandalin e Alvisës dhe Hysenit, Degjeneroni njerëzit për klikime. Ditët e fundit, skandali Alvisa-Hysen ka marrë vëmendjen e të gjithë medias dhe po komentohet pa fund. Në numrin e personave që kanë reaguar në lidhje me këtë skandal, ka qenë ish konkurentja Sindi Loci. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një bisedë online të zhvilluar me ndjekësit e saj në Instagram, ajo është pyetur se çfarë mendimi ka me lidhje me skandalin. Sindi është shprehur se ndihet e inatosur për faktin se si po mundet një emision të arrijë deri këtu, vetëm për disa klikime. Si fillim dua të qartësoj se ky është mendimi personal dhe jo domosdoshmërisht duhet të merret si mirëqen. E para, ndihem shumë e trishtuar dhe inatosur se si mundet një spektakël të arrijë deri aty sa të lejojë një mashkull të shantazhojë hapur para një publiku një femër vetëm për klikime. Kushdo qoftë ajo, nëse ka mashtruar, nëse ka abuzuar me dikë, ka institucione kompetente që marrin masa për këto situata, duke ditur se si funksionojnë gjërat. Aty jam e sigur që djali ka folur me produksionin që gjithçka është kundër vajzës dhe sërish është lejuar që të marrë pjesë në emision për të degeneruar, denigruar një qenie njerëzore, është gënjimi më i madh i shoqërisë sonë, është shprehur Sindi.